Një vrasje banale me breshëri kallashnikovi ka ndodhur në fshatin Goraj të Kuçovës. Viktim ka mbetur ajet Guneli, I cili kishte pa kohë që ishte kthyer nga Anglia. Ai dhe autori dyshuar, Vangel Polovina, të cilit I kishte dhënë me qira një stall, kanë pirë kafe në mëngjesit në oborin e këtij lokali. Më pas nisën një sherr të dhunshëm, që siç shihet dhe nga pamjet janë thyer dhe karike. Më tej 44 vjeçari Polovina, banues në Kuçov, shkoi tek mjeti I tipit fugon, mori armën dhe ka zbrazur dy krorat në drejtim të 37 vjeçarit Guneli. Burimet tregojnë se policia në vend ngjarje ka gjetur edhe 60 gëzoja. Arsyeja mendohet të jetë një konflikt që lidhet me mos pagesën e qirasë të stallës të derrave. Autori I vrasjes prej një viti e gjysëm nuk po jepte lekët e qirasë 37 vjeçarit që kishte në pronësi. Sipas burimeve të ABC-s, Polovina jo vetëm që nuk I jepte parat, por e shante dhe ofendonte shpesh. Autori dyshuar tentoi të largohej, por policia mundi ta ndaloi, sapo ipi në furgonin e tij. Policia ka sekuestruar në cilësinë e provës materiale kallashnikovin dhe furgonin me të cilin Polovina tentoi të largohej. Ndërkaq të afërm dhe të njohur të viktimës tregojnë më shumë për ngjarjen. Ishte bërë ajo që u bë. Nuk ishte si njeri shumë I mirë. Kjo, që ndodhi, ndodhi. Vetë në jetin e pa da pa mëra shpiur e grëpuk me qullën të mi. Mua më një shokë që këshu shumë. Ka ndodhur? Po, ka ndodhur. Eshte vërtet që është gjuajtur një karikatori tërë? Po, shumë të